Shikues të nderuar, mi mbroma me debatin e drejt për drejt argument këtu në TVM2 dhe TVM2 sat. Ka mbetur më pak se një javë nga fillimi zyrtar i fushatës për zgjedhjet e parakoshme parlamentare të 11 dhjetorit. Partitë politike kanë dorëzuar listat e kandidatëve të mundshëm për deputet në Komisionin Shtetror Zgjedhor, ndërsa ky i fundit ka konfirmuar të njëjtat. Me 11 dhjetor do të garojnë 11 parti politike dhe subjektet të koalicioneve parazgjedhore për 120 ulset e parlamentit dhe 3 vendet të nga diaspora. Përpilimi, propozimi dhe përcaktimi i listës së kandidateve të mundshëm për deputet në partit politike është cilësuar si një proces tetë serios dhe shpesher i komplikuar. Bartës i listës, por edhe të radhiturit pas ti, duhet të jenë garantuesit e subjektit politik për të fituar më tej për vota që të fitojnë në zgjedhjet e 11 dhjetorit. Çka duhet të posedoj kandidati për të figuruar në listën e partisë së mundshme për deputet? Cilësi, lojalitet, kredibilitet, apo dëgjueshmëri, apo nga të gjitha nga pak. Cilat janë filtrat përmes të cilët duhet të kalon lista e kandidateve të mundshëm për deputet? Sa këta kandidat janë të njohur në rrethin ku jetojnë? Për çka voton votuesi, për parti apo për kandidat? Personat e rinë në listat e partive politike duhet të sjellin më tepër vota apo ndryshim në strategjinë e të menduarit dhe veprimit politik. Të gjitha këto dilema do të debatohen në argument me të ftuarit e mi dhe tuaj. Valdet Xhaferi, përfaqësues i Bashkimit Demokratik për Integrim, Luan Tresi, përfaqësues i Partisë Demokratike Shqiptare, Isak Sherifi, profesor universitar, dhe Besim Ilazi, gazetar. Mysafir të nderuar, mirë se erdhat në panelin e argument. Tani më edhe zyrtarisht për zgjedhjet e 11 dhjetorit në Komisionin Shtetror Zgjedhor janë paraqitur listat e kandidatëve të mundshëm për deputet. Në këtë garë zgjedhore do të garojnë 11 subjekte politike dhe koalicione parazgjedhore. Cili është vlerësimi juaj se ky numër kaq i madh i garuesve në këto zgjedhje ndikon edhe në cilësinë e kandidatëve të cilët gjenden në listat e kandidatëve të mundshëm për deputet? Punoni zotri Valdet. Mirëmbrëma edhe një herë Fatos, ju faleminderit për ftesën. Më lejoni që të theksoj se pikërisht numri i madh i listave, numri i madh i kandidaturave të dorëzuara pranë Komisionit Shtetror Zgjedhor, sigurisht në vete përbën një lajm të mirë, për arsye se nxjerr në pa kualitetet, nxjerr në pa cilësinë dhe mbi të gjitha konkurrencën e kandidatëve dhe një herit këto kandidat duhet të kenë brenda vetes të gjitha ato performancat të cilat do ta bëjnë votuesin që të jetë pikërisht të bëjë përzgjedhjen për listën e caktuar ose për kandidatin e caktuar. Mirë po më duhet gjithashtu të theksoj se pikrisht në Maqedoni situata tek bloku politik shqiptar është pakës më ndryshe, për arsye se edhe në të kaluarën, por edhe në këto zgjedhje fatkeqësisht kemi pasur më tepër lista, më tepër parti politike shqiptare, të cilat fatkeqësisht kanë ndikuar në coptimin e votës dhe një herit kanë ndikuar edhe në rënjën e fuqisë politike tek bloku politik shqiptar. Në vitin 2011 kjo u dëshmua dhe fatkeqësisht humbëm 5 deputetë si rezultat i parcializimit dhe ndarjes së votave nëpër parti politike më të vogla. Dhe e njëjta po na ndodh edhe tani në vitin 2016 edhe përkundër ftesës së Bashkimit Demokratik për Integrim që partitë më të vogla, lëvizjet e reja të cilat pretendojnë se janë parti politike tashmë, që të bashkohen të gjitha së bashku, të cilat së fundi janë krijuar pikërisht në prag të zgjedhjeve, por ky mesazh, kjo ftesë e Bashkimit Demokratik për Integrim për unifikimin e votës opozitare nuk u ndëgjua fatkeqësisht nga partitë e reja të krijuara së fundmi dhe tani rrezikojmë që pikërisht kjo ndarje apo paraqitja në më tepër lista e kandidatëve shqiptar rrezikon ndjeshëm që të humbën mandatet për deputet, ashtu siç ndodhi në vitin 2011. Edhe një herë theksoj ftesa dhe mesazhi që Bashkimi Demokratik për Integrim u a dërgoi partive opozitare që të bashkohen, nuk u mor parasysh dhe kësaj rave përgjithësia për humbjen eventuale të mandatëve të deputetëve shqiptarë do ngel sigurisht tek ato.
Zoti Luan, mendoni se ky numër ka qenë aty garuese në zgjedhjet e 11 dhjetorit ndikon edhe në cilësinë, sidomos të partive politike gjatë propozimit të kandidatëve të mundshëm për deputet? Po neve si Parti Demokratike Shqiptare nuk na habit ky fakt, domethënë paraqitje si kaq numrit të madh, të themi të partive politike që garojnë ose të kandidatëve, që është në një anë edhe krejtësisht legjitime në një shtet demokratik. Edhe kjo nuk ndodh për herë të parë, si zakonisht edhe në të kaluarën, para çdo cikli zgjedhor, kemi pas paraqitjen e partive politike, të cilët kisha me thënë se janë për një përdorim. Në fakt, paraqitje më shumë partive politike shkon për shtati partive në pushtet, të cilët me veprimin e tyre realisht e pamundsojnë fitoren e vërtet të opozitës, në këtë rast Partisë Demokratike Shqiptare, e ndalin këtë fitore të merituare, cila duhet të vjenë si një pasojë e një qeverisje krejtësisht të keqe të Bashkimit Demokratik për Integrim. Andaj mendoj se kjo dukuri në përsëritet neve në çdo cikl zgjedhor. Profesor, cili është vlerësimi juaj nga ky pluralizëm demokratik? Mund të ketë edhe më tepër të anojnë nga ajo pozitivja, numri kaq i madh i garuese, apo mund të jetë edhe një handicap, të them? Unë ndaj mendimin që është një handicap i madh, të paktën tek elektorati shqiptar, tek popullata shqiptare, sepse ndarja e votës në këto momente kur mashtronia është në një krizë shumë thellë politike, veçanërisht tek bloku politik shqiptar, ndarja apo parcializimi i votës i shkon për shtati jo vetëm partisë shqiptare që është në pushtet, po i shkon edhe partisë Maqedone që aktualisht është në pushtet, dhe se kaja determinimi i votës, parcializimi i votës, shkuarja e votës në tek partitë e vogla, do të thotë në një farë mënyre e dëmton edhe subjektin politik që është participient në qeveri. Ndasia e votës tash ne do të përballemi jo vetëm pak, po shumë ndarje të votës shqiptare. Edhe humbet pesha, edhe relevanca, edhe partisë parë shqiptare që do të jetë në parlament, edhe eventualisht në krimin e ekzekutivit të arshëm. Do të thotë që parcializimi i votës shqiptare në këto zgjedhje do të jetë shumë i madh, sidomos tek elektorati shqiptar. Besim, do të jetë kjo një përparësi e votuesit, konkretisht flas për elektoratin shqiptar, për votuesin shqiptar, do të jetë kjo një lëpes pak më e gjerë, se ku do të mund ata ta kanalizojnë vullnetin, votën e tyre, apo do të jetë një... Jam gazetare dhe do të mundohem të flas në aspektin më praktik, se si ka qenë në të kaluarën edhe si mund të jetë në të ardhmen. Këtu Shkarazi u përmend se në ciklet e kaluara zgjedhore është gjek vota shqiptare, kishim shembullin me Demokracinë e Re nga një parti deri diku me 60.000 vota që nuk mori asnjë deputet në zgjedhjet e vitit 2011. Ashtu e kishim rastin edhe me Linjën Demokratike Kombëtare, që gjithashtu arriti vetëm në zgjedhjet e fundit të marrë një deputet, a kishte dikun të mbi 20.000 vota nëse nuk gabo. 28.000 e sa vota. Kështu që shqiptarët për kësaj radhe duhet të jenë shumë të vëmendshëm dhe shumë me që u lishua shansi që të ketë një bashkim të opozitës. Sepse e dini që ka ndodhi të opozita shqiptare. Mirë, do themi janë që nuk u pajtuan me PDSH-n edhe me BDI-n, njëra si opozite dhe qetra si pushtet. Po, fatkeqësia më e madhe ndodhi kësaj radhe se edhe vetë ata në mesin e tyre nuk arritën të arrinë një konsensus edhe të dalin me listat të përbashkët dhe kjo do në kushtoj shumë. Sepse, në konstelacionet e tanishme politike, këtë e ka vërtetuar edhe, është vërtetuar edhe në zgjedhjet e kaluara, partitë maqedonase, sigurisht që në njësinë e parë zgjedhore do të marrin votat nga votat që do të digjen nga partitë shqiptare, gjithashtu në njësinë e dytë zgjedhore kjo do të ndodhë, edhe në njësinë e pesë zgjedhore. Kjo ka ndodhur në të kaluarën me atë që në zgjedhjet e kaluara VMRO DPMNE me ndihmën e këtyre votave të djegura shqiptare nga partitë e vogla arriti të inkasoj 6 deputet në radhët e saj. Kësa radhe mund do të që tjeta ju lësë dëmoja, ose në njësi specifike zgjedhore, në njësi një, nëse kësa radhe e themi që lidhja socialdemokrate është më e forë, se sa VMRO-ja ato vota që do të digjen nga ky parcializimi i votës shqiptare, do të shkojnë aty.
Po në anën tjetër ne nuk mund themi që edhe partitë e vogla nuk kanë drejt që të garojnë se kjo është legale, sepse Maqedonia nuk është një demokraci e konsoliduar siç është demokracia amerikane dhe gjitha demokracitë perëndimore, të cilat janë të ndara partitë, kemi dy parti më të mëdha ose eventualisht dy parti edhe ndonjë e gjelbërt edhe ambientaliste. Në Maqedoni, idealja do të ishte, po ne nuk kemi demokraci të konsoliduar, që të kishim dy partijë të mëdha dhe për specifikat tona, dy partijë të mëdha etnike të maqedonasit dhe dy partijë etnike të mëdha shqiptare. Po në fund, edhe këta partijë të vogla që kanë dalë, janë burimi pakënaqësisë mënyrës qeverisë së dhe një deri tanishme të partive politike shqiptare, në këtë rast PDSH-s dhe BDI-s, dhe betejë është shumë legale, dhe do të shohim se çfarë do të arrijmë. Besim në këtë panel të argument kemi diskutuar në shumë raste mosbashkimin e opozitës jashtëparlamentare shqiptare. Po kjo që ta shtatë, a do të thotë kjo që në start që në fillim de facto ne me mosbashkimin e opozitës jashtëparlamentare shqiptare kemi humbur deputet në parlamentin e ardhshëm? Unë nuk do të kisha dashur për shkaq që etike të prejudikoj me shifra, sepse mundem edhe ato, por nuk duhet që të futem në detaje. Djegje të votës shqiptare do të kemi, sepse kjo ka ndodhur në të kaluarën me dy parti të tjera, dhe tani kemi ne të shqiptarët po garojnë me 5 lista. Faktikisht kemi Bashkimin Demokratik për Integrim, Partinë Demokratike Shqiptare, kemi Aleancën për Shqiptarët, ku janë Uniteti, LRPDSH dhe nëse nuk gabohem, RDK Krahu i Vesel Mehmeti, dhe në anën tjetër e kemi Lëvizjen Besa dhe RDK të Fatin Zendelit, po një krahu tjetër. Kështu që djegja do të jetë mëse e sigurt, po tani do të shohim se sa do të humbje shqiptarët nga kjo. Dhe mbetet ditën e zgjedhjeve të shohim. Dhe një gjë tjetër është kur flasim gjithmonë për këto matematika dhe kalkulime zgjedhore, duhet kemi parasysh se në këtë, në uljen e numrit të deputetëve shqiptarë, në përbërjen e arshme do të ndikoj edhe dalja e dobët e votuazve shqiptarë, sepse ju duhet keni parasysh se shqiptarët në zgjedhje nuk dalin më shumë në mjediset urbane më shumë se 20%, po në mjediset rurale edhe më pak prej 30 deri në 20%. Profesor, a mund të ta dedikojmë problemin kryesor për mosbashkimin e opozitës jashtë parlamentare shqiptare? Ku ekziston shkaku kryesor? Unë realisht në emisionin para prak debativ që e kam pas këtu të kjo indiruar Fatos, unë kam prit që deri më tani dhe kam pas hapsir kohore me gjitha të konsultimet që i kam bajt para prakisht për ta unifiku votën shqiptare opozitare. Gjithë shka dolin shesh këtu, shtrot pyti atër pse nda pre një subjekti politik nëse s'ju kanë hecë punkt mirë. Absolutisht. Kanë mund këta që ta kryoj një strumbullar shumë fuqishëm që me të vërtet Bashkimi Demokratik për Integrim, që ta ketë një oponent shumë fort në këtë fushat elektorale. Edhe për të mirën e shëshërisë shqiptare, po edhe tek e fundi ti të regojmë edhe vendeve tjera se shqiptarë din ta unifikojnë votën. Unë kam prit, ato kam pas ko. Maqedonia është e zhytur në krizën politike, kjo është muj 19. Kriza politike, këto për 19 muj të plota, kanë mund deri më tash të nxjerrin qeverinë nën hije që do t'i prije popullit Maqedoni, me që ka pakënaqësi tek qeveria e Bashkimit Demokratik për Integrim, që udhëhiqet nga Zoti Aljameti, partia Bashkimit Demokratik për Integrim. Mirë po, këtu u dëshmu qartë, Besimi e përmendi, vetë ata nuk ishin të unifikum, Rilindja Demokratike Kombëtare me dy krah, me Gzim Ozdrenin andej bashkëpunon, këndej kemi Fadil Zendelin me Lëvizjen Besa, është fatkeqësi, them të drejtën është fatkeqësi. Ata leti të regojnë elektoratit, veçanti LRPDSH e Zotit Cela, leti të regojnë elektoratit apo trupit votus të Partisë Demokratike Shqiptare. Në përgjithësi, pse e plasi fraksionin brenda për brenda Partisë Demokratike Shqiptare? Mos pajtimet e mbrenshme apo liderizmi? Njën është këtu. Duhet ndatë, çështja për lider apo për të mirën e vendit dhe për të mirën e shoqërisë shqiptare. Po me siguri se rezultati do të shifet mas 11 dhjetorit. Zotri Luan, po derisa po urdhon të komentoj Besimi e përmendi pakës. Unë do të kisha thënë se është pakës diskutabile ajo teza se këta partitë e vogla u formuan nga pakënaqësitë e partive politike ekzistuese. Do të thonë nuk e dim ne qëllimin e sakt, mirë po janë do tendenca se janë ato
partitë të vogla kanë do tendencat do interesave qoftë të jashtme, qoftë të sponsorizuara nga mbrenda ose nga jashtë. Prandaj do të kisha thënë se nuk pajtohen plotësisht me atë se janë formuesi pa kënaqësie. Duke i parë dhe rrjedhën se si janë duke u zhvilluar në taboret e tyre zhvillimet, ato kanë dalë sipas bedimit tim për çështje suetash ose personale. Që nuk kanë të bëjnë me një të them pakënaqësi në partitë pregu kanë mburu se kanë mujtë aty në ato parti të luftojnë për do një reformë ose për diçka më tepër. Po këtu ka qera tendencë. Zotë Ylan, dhe kjo është më se transparente që ata nuk arritën të bashkohen. Mi po të flasim konkretisht për PDSH-n. Ju po garoni vetë. Po ndjenin dhe një komoditet që të shkoni vetë, apo nuk e keni patë arsyshme që të formonin dhe një koalicion parashëror? Jo, ne si parti politike kemi qenë çdo herë të hapur. Kemi qenë të hapur për bashkëpunim, do të thënë me partitë tjera politike. Mirë po, nuk kemi të gatshëm që ta vëmë në diskutim platformën tonë politike. Do të thënë ne sa herë kemi qenë si Parti Demokratike Shqiptare shumë të zëshëm në atë që do të bashkëpunojmë me çdo individ, çdo intelektual apo me çdo parti politike tjetër, e cila do ta përkrah dhe do ta mbështet platformën tonë politike. Ti Valdeta dhe BDI shkon vetë në garën zgjedhore. Nuk e patë të arsyeshme të nevojshme që të bëni do një koalicion para zgjedhore? Definitivisht, Bashkimi Demokratik për Integrim edhe në të kaluarën, edhe praktikisht, ka treguar se është e gatshme që të hapë derën për të gjitha partitë politike të cilat janë të interesuara që të bashkohen ose të bashkangjiten BDI-s. Edhe vetë kryetari Ahmeti ka bërë ftesë të gjitha partive politike që të unifikohen, që të bashkohen, pse jo të vinë edhe brenda taborit politik BDI. Por fatkeqësisht, asnjëra nga partitë politike nuk e shprehi gatishmërinë e tyre për të ardhur dhe për të parkangjitur platformës së fuqishme që paraqet BDI në zgjedhjet e 2016, pra në zgjedhjet e 19 vjetorit. Njohësit e rrethanave politike këtu në Maqedoni kanë apeluar që në listat e kandidatëve të mundshëm për deputet të mos figurojnë persona që hetohen nga prokuroria speciale. Mirë po ky mesazh, kjo kërkesë pothuajse nuk u pranua edhe aq nga të gjithë subjektet politik dhe ne jemi shumë të vetëdijshëm se në listat gjenden edhe persona të cilët janë në hetimet apo mund të ngrenë hetime nga prokuroria speciale. Si e vlerësoni këtë realitet? Definitivisht, si Ministër i Drejtësisë vlerësoj se deri në momentin e një vendimit plot fuqishëm nuk duhet që të shkelet prezumimi i pavajsisë. Çështja tjetër është pra prononcimi etik ose paraqitja etike në lista ose jo. Pra kjo është çështje diskutabile që duhet të ndoshta edhe të prezantohet, por edhe të merret në një formë tjetër. Megjithatë, ky problem pra nuk ekziston brenda BDI-s dhe BDI brenda strukturave të saj ka bërë një hetim të gjatë për edhe një analizë të thellë për vetë kandidaturat dhe parçit e listave dhe pas shumë diskutimeve, analizave që janë bërë në teren, konsultimeve që janë marrë në për tegët e ndryshme, në për qytetet e ndryshme, kryetari i BDI-s, Zoti Ali Ahmeti, para këshillit të përgjithshëm, ka prezentuar listën me kandidatët për deputet, pra jemi e vetme parti politike që garojmë në të gjitha njësit zgjedhore, dhe si rezultat, kjo përkraje, pra është e fuqishme edhe nga vetë elektorati, por edhe vetë kandidaturat e paraqitura nga kryetari Ahmeti në këshillin e përgjithshëm kanë marrë mbështetje plebiscitare. Po, ne do të ndalemi pas edhe në procesin se si kandidojnë kandidatët, po sa i përket se Zoti Luan, mund kjo të jetë edhe ndonjë hendikep i partive politike të cilat kanë vendosur që në lista të kenë edhe kandidat të cilët hetohen nga prokuroria speciale? Gjithsesi, se kjo është një hendikep i madh, jo vetëm për partitë politike, por edhe për tërë shoqërinë, edhe dërgon një mesazh, do të them, jo të mirë. Duke u bazuar edhe në vetë faktin që bashkësia ndërkombëtare ishte e zëshme në këtë drejtim dhe kërkoi që në listat për kandidat mos të përfshihen persona që do të kenë janë të inkriminuar në krim apo
kanë ushtruar keq përdorim gjatë qeverisjes së kaluam. Mirë po, këtu duhet të potencoj se vetë fakti kandidimit të Ali Ahmetit në listën për deputet jep një porosi shumë të qartë se personat për të cilët përflitet se janë pjesë të aferave të ndryshme korruptive do të vazhdojnë që të tentojnë në përmjet pushtetit të ruajnë në përmjet pushtetit mbrojtjen të ruajnë mbrojtjen nga drejtësia. Këtu e kam fjalën për aferat që përfliten si që është Magjer Telekomi, mirë po shpresoj se kësaj radhe shqiptarët do të dinë me votën e tyre ta dënojnë këtë klik të korruptuar, ta hapin rrugën drejtësisë dhe njëherë për përgjithmonë t'ua tregojnë vendin e duhur këtyve kriminalëve të pushtetit. Definitivisht nuk qëndrojnë akuzat të cilat zoti Tresi tenton që t'i prezentoj në këtë tavolin, për arsye se pikërisht kryetari i PD-së zoti Ali Ahmeti ka qenë një ndër të vetmit kryetar të partive politike në Maqedoni që ka shprehur haptazi për krajen e prokurorisë speciale dhe kjo lutem ta përfundojmë tani. Niveli i spekulimeve është çështje tjetër. Nëse ju mbështeteni spekulime, atëherë është përgjithësia juaja se çfarë argumentesh dhe ju tani prezantonin tavolinë. Nëse flasim për spekulime, atëherë okay, ta dim se jeni në nivel spekulimeve dhe të pajtohemi të gjithë. Por tani asnjë nuk ka sjell asnjë vendim, duhet të merrni domethënë të njoftohuni me procesin. Më lejoni që ta përfundoj. Pikërisht BDI dhe kryetari Ahmeti edhe institucionalisht kam përkrahur punën e prokurorisë speciale dhe pikërisht vetë kryetari Ahmeti ka qenë një ndër të parit që është paraqitur pas një farloj rezerve në prokurorinë speciale për të dëshmuar përkrahjen praktike për këtë institucion. Akuzat e juaj, zoti Tresi, nuk qëndrojnë dhe bën mirë që të përmbahani, flasim me argumente të vërteta, ata me argumente të cilat janë të mbështetura edhe faktikisht edhe juridikisht të cilat mundet të mbulani. Profesor, sa mund të jetë të çmimi i lartë të cilët mund të paguajnë partitë politike të cilët kanë vendosur dhe nuk kanë dëgjuar deri në fund këtë mesazh për mos prezencën e personave në listat e kandidatëve që hetohen nga prokuroria speciale? Po pikërisht, Fatos, edhe këshili shtetëror zgjedhor, edhe prokuroria speciale është dashtë me këto punë të mirën më thellë. Në veçanti prokuroria speciale, edhe pikërisht këta do të ndeshen, sërish do të ndeshen, pasit kryen zgjedhet. Kjo është mendimi im personal, kështu që shumë kandidatë do të japin përgjësi, pavarësisht se do zgjidhen deputet. Por me gjithat nuk do të aban procesin shumë efektiv të këtyne zgjedheve, të 11 vjetorit. Besim mund këta kandidatë janë edhe në shënjesën e kritikave? Pa, ju i keni këta kandidatë janë në kritikat, gjithë kohës janë kritikat. Dhe më thanë, aktualisht prej proceseve hetuese që janë ngritë prokuroria speciale në listat zgjedhore, të partitë politike shqiptare nuk kemi personat deri tani për të cilat dyshohet dhe janë në procedurë hetimore. Te spektri politik në Maqedonas, konkretisht të vëmëroja, kemi kryeministrin i cilë për të cilin zhvillon jetime edhe Ministreshen e Kulturës të cilët gjenden në listat zgjedhore. Për kandidatë të tjerë, unë nuk, ndoshta për momentin nuk kujtoj, për nuk kujtoj se ka brenda listave. Dhe ju, kur i keni gjitha këto mesaje, para folësit e cekën, kur i keni gjitha këto mesaje të bashkësisë ndërkombëtare, për mes gjuhës e tërthorës, sepse ata nuk ju thonë juve direkt, mos se vëndoni këtë apo të atë në listë, ju do me thonë që nuk e pranoni porosin se nga duhet të shkoj procesi. Dhe natyrisht do të bartëni për ato reperkusionet, si shtanë dhe para forësit edhe pas zgjedhjeve, do këtë edhe me siguri shoqitje të ndryshme. Ja dhe sot ishte një informacion dhe disa media meren me analizën se në listat aktualit që janë paraqitur në KSZ për kandidat të mundshëm të deputet, në veçanti nga subjektet politike Maqedonase, ka edhe 4 kandidat që kanë qenë në vënde shumë të lartë udhëheqësit në kundër zbulimin shtetëror. Mund të këtë mere si ndonjë risi në tekne apo? Po nëse ato në bazë të fakteve, argumenteve të fuqishme që i kanë, nuk du të apostrofoj emra, 4 prej tyne, për 2 është folje dhe maherët, që kanë qenë pjesë, vërtet pjesë
e strukturave të larta shërbimit informativ jugoslav. I kthemi listave të kandidatëve të mundshëm për deputet në Bashkimin Demokratik për Integrim dhe në Partinë Demokratike Shqiptare, është thënë se përgatitja e listave është një proces shumë serioz dhe shumë me përgjegjësi të madhe. A mund të na thoni në pika të shkurta, cilët janë ato kritere, ato filtra, se si bëhet përgjedhja një kandidati që të gjendet në listën e mundshme të për deputet nga BDI dhe nga PDSH? Mirë, fillimisht edhe më herët e ceka se brenda Bashkimit Demokratik për Integrim tashmë ekzistojnë formacione të caktuara, formacione të fuqishme, skuadra të cilat mund të prezentohen brenda këtyre listave. Më herët është spekuluar për kandidaturat e ministrave të ri, është spekuluar për kandidaturat e ministrave tjetër, është spekuluar për ish deputetët, është spekuluar për deputetet aktual se do të jenë brenda formacionit të që ta, aktualisht faktikisht Bashkimi Demokratik për Integrim do të garoj. Dhe duke parë të gjitha këto formacione të fuqishme politike, duke parë të gjithë personalitetet të cilat ndodhen brenda subjektit ton politik, ne kemi pasur me të vërtetë të vështirë që të përcaktohemi për njërin kandidat ose për të tjetrin, parashyrë se njëkohësisht kemi mundur që të instalojmë pra 10 lista me kandidat mjaft të fuqishëm. Sigurisht, kryetari Ahmeti, pas të gjitha analizave, pas konsultimeve paraprake, pas diskutimeve në forumet të ndryshme të partisë, u përcaktuam të gjithë së bashku për këtë formacion, pra për këto lista zgjedhore, të cilët në mandatin e ardhshëm do ta prezentojnë edhe vetë platforma në Bashkimit Demokratik për Integrim që është bashk, do të vendosim dhe e cila do të mbështetet në 5 shtylla kryesore, në mandat i cili me të vërtetë do të jetë mjaft sfidues për BDI-n, e cila do të del fituese, po sigurisht edhe për shqiptarët, për arsye se pikërisht në këtë mandat do të instalojmë ose do të përmbyllim të gjitha ato procese që tani e 15 vite nga marrëveshja e Orit kanë qenë të hapura. Vlerësoni se përzgjedhja është më e mira? Definitivisht, kjo përzgjedhje ka gjetur edhe përkrahje plebiscitare, ashtu siç e thash edhe më herët, tek këshilli i përgjithshëm, tek subjekti ynë politik dhe të gjithë pra aktorët politik brenda BDI-s përkrahin këto kandidatura dhe ne vlerësojmë se pikërisht me këto kandidat BDI do të merë shumicën absolute tek bloku politik shqiptar. Do t'i luan ndryshojnë kriteret tek subjekti juaj politik për përgjithjen e kandidatëve? Janë shumë kriteret të cilët merren parasysh, normalisht se zhvillohen paraprakisht konsulta në udhëheqësinë e partisë së bashku me bazën partijake, të më thonë me kandidimi që vjen nga nëndegët dhe degët aktuale të Partisë Demokratike Shqiptare, të cilët më pas verifikohen në kuvendin qendror. Normal si kritere, miret parasysh edhe këta persona të cilët do të janë të përzgjedhur në listat për kandidat, duhet të kenë edhe aftësitë e tyre, për të bartur proceset, duhet të jenë persona të cilët janë të respektueshëm në shoqëri, persona që kanë moral, dhe persona që duhet të kenë vullnet për të bart dhe për të hecë proceset në vend. Gjithashtu edhe për të mbështet edhe për të hecë për pare edhe platformën tonë politike. Pra këto janë ato kriteret që janë marë dhe ne kemi marë lëvdata për përzgjedhjen e kandidatëve tonë në Partinë Demokratike Shqiptare. Është shumë interesant përpilimi i listave, nuk di se deri në fund sa subjektet politike janë të hapura dhe transparente, po ashtu edhe në opinion në flitet. Një pyetje e përbashkët, ekzistojnë ka raste ku ndonjë kandidat është afruar që të jetë në listën e juaj zgjedhore dhe nuk është pranuar dhe anasjellta se kundërta nëse ndonjë kandidat keni lutur dhe ai nuk ka pranuar? Jo, realisht e elaborova edhe paraprakisht. Brenda BDI-s ka pasur një konkurrencë, ka personalitete të fuqishme që ushtrojnë profesione të ndryshme dhe të cilët aktualisht janë në listë, por edhe një pjesë e tyre pra janë jashtë listave zgjedhore. Atë që dua ta theksoj përpara jush është se pikërisht në këto formacione, pra pikërisht në këto lista, kandidatet e BDI-s kanë potencë dhe performancë të jashtëzakonshme për të paraqitur pikërisht platformën e BDI-s edhe në ekzekutiv, por edhe në legislativ. Brenda këtyre kandidaturave ka personalitetet të cilët nuk janë aktiv
brenda jetës politike, por ata janë cilësuar si profesionalisht ngritur dhe janë pjesë e listave, janë të dëshmuar në profesionet e tyre dhe pikërisht brenda këtyre listave, pra kemi edhe mjek të dëshmuar, kemi ekonomist të dëshmuar, kemi ekonomist e kështu me radhë, Siljon? Nuk kemi pas një ashtu raste, normal se jemi parti i hapur, parti ku diskutojnë këta kandidatura. Ne jemi një parti me përvojë shumë vjeçare dhe, si që tjetë seka dhe më herët, jemi parti e hapur, mirë po më tepër në përpilimin kemi shikuar të cilësin e kandidatëve dhe normal e gjithë kjo ka shku me një konsult të madhe me bazën partijake dhe mendoj se kemi bërë një përzjedhje shumë të mirë sa i përket cilësisë dhe posaçërisht të bartësve të listave në Partinë Demokratike Shqiptare. Profesor, tani më edhe kandidatët, lista e kandidatëve është zyrtare, ka mundësi çdo kush të verifikojë se kush janë. Në përgjithësi një pyetje, i njihni kandidatët në përgjithësi të cilët gjenden në lista, se është e pamundur të dihen të gjithë kandidatët, po kuptohet ata të që radhiten diku në dhjetën e parë. Kryesisht barcit, se janë vetë liderat e partive politike që barcin përgjithësi. Po edhe në njësi tjetër. Edhe pjesën, një pjesë po, se ka, dikush e ka mandatin e 4 tash, dikush e vazhdon mandatin. Një, kam po edhe listën e Bashkimi Demokratik për Integrim, kandidatët edhe të Partisë Demokratike Shqiptare, tek Partia Demokratike Shqiptare ka në nuanca ndryshim kundrejt formacionit të zgjedhjeve të përpashme, tek Bashkimi Demokratik për Integrim kanë tentuar mrenda për mrenda një farë liste sa do pak që tjenë kandidatët që tjenë kapshëm për terenin, ashtu sikur që bënën me ekzekutivin. E tash vlen theksohet se përpos liderit aty shumica janë emna tri që do të garojnë në zgjedhjet parlamentari me përjashtim të 2-3 personave që vazhdojnë mandatit tyne. Besim, për ty janë befasu se listat e kandidatëve për deputet? Ke priti qka më tepër, qka më konkrete? Ndryshimet ishin që më heret për edhe se partit shqiptare do bëjnë ndryshime në presion të opinionit, sepse si shpo e shojmë, ne kemi një vedisim të qytetarëve dhe të opinionit shqiptar i cili është më kërkues për dallim nga zgjedhjet e kaluara. Pozitive në këtë rast për mua është që për mendimin tim në fakt ne partit kësaj radhe përsëri po i kanë zgjedhur personat e besueshëm në lista zgjedhore. Profesori përmendi kanë shkuar me një kombinim gjys-gjys ose 40 me 60 në favor të kandidatëve të ri ose dikund të vjetër. Mirë po nuk është ajo që duhet të jetë. Ne kemi faktisht ajo që dua unë dua një deputet që të më përfaqësoj në zgjedhjet e ardhshme, një deputet profesional, një ekonomist i cili do të di të dalë të folë për politikat makroekonomike të shtetit, një jurist i cili do të di të më flasë për ndryshimet ligjore që bëhen, sepse fatkeqësisht, besoj se opinioni e di këtë dhe e ka vrejtur deri më tani, të dy subjektet politike mungojnë profilet profesionale. Ose i kemi 2-3 personat cilët janë të zëshëm në njërën parti politike ose në qetërën. Dhe kjo mënyrë e kjo metodologji e veprimit ose kjo strategji cilën ata po e zhvillojnë mua personalisht nuk më pëlqen. Unë dua të shoh një liramani më të madhe, dua të shoh një debat më profesional për politikat monetare, ekologjike, fiskale, makroekonomike për gjithë këto. Kjo deri më tani në përbërjet parlamentare shqiptare, në grupet parlamentare ka munguar. Dhe është për të shqetësuar se kërkesa opinionit, faktisht ne kemi një opinion që dal nga dal po ngritet mbi nivelin e deputetëve të cilët i zgjedhim, dhe kjo nuk është mirë.
Ne duhet edhe të arrisim nivelin e përfaqësimit politik. Dhe për këtë, dy përfaqësuesit e partive politike duhet të përcjellin mesazhe. Zotë Ruan. Po, desha pak të ndërlidhe po? Me diskutimin e besimit. Bartësit e listave të Partia Demokratike Shqiptare janë persona shumë eminent që vinë, dhe më thanë nga profesionit të ndryshme, të ekonomist, mjekësist, jurist, e tjerë. Dhe më thanë, ne kemi zgjedhë njerës me të vërtet cilësor që dhe të mund të bartin mbi veti për gjithësinë, për të drejtuar shtetin në të ardhmen drejt një perspektive dhe një sundimi të ligjit. Mirë po në anën tjetër, sa i përket Bashkimit Demokratik për Integrim, aty mund të shihni në një situatë kur krerët e partisë kanë qenë të inkriminuar në krim dhe në afera të ndryshme, korruptive, qoftë në imoralitet, kemi një situatë krejtësisht ndryshe, ku në vend të tyre, në listat e tyre dalin emra të eshelonit të dytë apo të tretë, që nuk është në Partinë Demokratike Shqiptare. Këtu është edhe ai dallimi që desha ta theksoj. Kështu, është normale që të jetë, domethënë, kjo akuzë të qëndrojnë nga ana e zotit Tresi, pra këta janë parti politike opozitare dhe mund të shpekulojnë, mund të thuan çfarë duan për arsye se nuk mbajnë asë një farloj përgjithsie, por e vërteta është krytë ndryshe me vendim edhe të proceseve gjyqësore, por edhe me vendim të gjykatave. Askush nga Bashkimi Demokratik për Integrim nuk është dëshmuar se është marrë me ndonjë vepër të jashtë lishme. Dhe tani, për të gjitha partitë politike në Maqedoni, BDI është ka krijuar një shkollë e cila prodhon kuadrë të fuqishëm. Dhe këtu edhe më herët e theksova, pra kemi ministrat aktual, ministrat e ri janë një pjesë ish ministrave, një pjesë deputetëve të cilët janë aktualisht, por që edhe do të garojnë, dhe gjithë kjo jep një sinjal, mjaft të fuqishëm se pikërisht BDI-ja po shëndrohet në akademi politike të prodhimit të kuadrove profesionale brenda bllokut politik shqiptar. Tani zoti Tresi po të flasim argumente, le t'i prezantojmë të gjitha një nga një, do të tregojmë ne. Po demagogji është ajo e juaja dhe shpifjet të cilat pretendoni të prezantoni, ju lutem, po realiteti është ajo që e thuan shqiptarët këtu e 15 vite. Dhe së bashku me ju për 15 vite radhazi jemi përballur me zgjedhje dhe kemi thyer edhe rezultatin olimpik, pra deri më tani PDSH dhe BDI kanë 12 me 0 sa herë kemi dalur në zgjedhje. Ne 12 me 0 sa herë keni vjedh votat. Tregoj raportin e progresit. Tu raporti i progresit është çështje në vete. Unë mund të të prezantoj të gjitha pikat. Çështja e qeverisë është çështje në vete. Lutem, për çfarë mendon? Për çfarë çështje në vete? Për cilën? Po, dështim total të institucioneve. Dështim total të gjithësore. Je gabimi ndërkohë. Si, jam gabim. Absolutisht. Po luzon gjithçka këtu. Jo, nuk luzon gjithçka. Ne po punojmë që punoni, vazhdoni të punoni. Këto 8 vjet e gjithë vetëm punoni dhe s'ka rezultat. Sigurisht, ajo jo, nuk ne mund t'i prezantojmë të gjitha argumentet. Dhe punët të cilat i ka bërë Bashkimi Demokratik për Integrim, ti jeton në Tetov dhe të tre bashkëbisedusit jetojnë në Tetov dhe jo më larg se tani në Tetov po ndërtohet rruga prej Mteqe në Reqisë Madhe, Reqisë Vogël, dhe ti kalon çdo ditë nga ajo rrugë. Besimin e kemi nga Tetova dhe mund të ta pyesësh nëse ka sallë sporti që kanë është ndërtuar së shpejti. Profesori jeton po ashtu në qytet dhe mund të flet për investimet kapitale të cilat bëhen në komunën e Tetovës dhe jo vetëm. Ti e ke tani së fundi 3000 vende pune janë hapur vetëm në Tetovë. Të ti luan, si rezultat i zonës e lirë ekonomike dhe aty mësohon 3000 shqiptar aktualisht dhe së shpejti do të hapen edhe vendet e reja të punës, do të hapen edhe vendet e reja të punës të cilët do të jenë nga investimet të cilët vinë nga Gjermanët dhe investimet tjerë. Zona e lirë ekonomike është një nga shembujt për ty dhe personat që akuzojnë me fjalë boshe si ti, nuk se si duhet që të faktikisht të përkujdesemi për
ftizjen e investitorëve dhe për hapjen e vendeve të reja të punës edhe në Tetov, por gjithsesi sidomos fushat periudha para zgjedhore dhe fushata para zgjedhore është një fush betejë ku do të ketë akuza dhe kuptohet që argumente për të mbrojtur dhe është ai sovrani votuesi që me 11 dhjetor do të vendosë kujt do të jap votën. Unë do të paralidhem pak me besimin, kur thënë se sa është llogaritura se faktikisht në përbërjet e fundit parlamentare po ndodh një dukuri që të themi vetëm bartësit e listave janë më të zëshëm dhe më aktiv në parlament. Dhe një pjesë tjetër e kandidatëve që po bëhen deputet faktikisht po shëndrohen vetëm në një maqineri votuese. A mund të presim këtu ndonjë ndryshim në të ardhmen? Që me të vërtet ato ku e kërkoj besimi që të ketë një laramani të strukturës së veprimit dhe funksionimit? Sigurisht, edhe më herët e theksova se brenda Bashkimit Demokratik për Integrim ekzistojnë profesionist të cilët janë të dëshmuar edhe në profesionet e tyre, por edhe në jetën politike. Pra ndaj po thash se ky formacion politik i cili ka marrur mbështetje të fuqishme brenda BD-s do tjetë zëri i fuqishëm i platformës ardhshme që do të prezentojmë edhe gjatë këti mandati. Pra ne po hymë në rikapitulimin e të gjitha çështjeve të hapura dhe Bashkimi Demokratik për Integrim nën slogan bashk vendosim kësaj radhe do të përmbyllë të gjitha çështjet siç është barazia dhe progresi ekonomik, vendimarrja konsensuale, gjuha shqipe në nivel shtetëror, pra e barabartë me gjuhën maqedonase, sundimin e së drejtës dhe NATO tani. Në këto 5 pika, të gjithë faktikisht formacionet politike të BD-s që do të afitojnë mandatin nga votuesit shqiptar, do të luftojnë dhe zëri i tyre në parlament, do të koncentrohet që të gjithë këto çështje të hapura, ky progres që ka ndodhur këtu e 15 vite të rikapitulohet dhe faktikisht të përmbyllen të gjitha ato çështje kontestuese të cilat i tangojnë shqiptarët aktualisht. Harruat integrimin në NATO, Unionin Evropian. E theksova, por si duket nuk dëgjove. Edhe 2014-ën e theksuat. Si duket dilni me të njëjtat çdo cikël zgjedhor dhe përsëri prap duhet të votuesit shqiptar do të vendosin se për cilën formacion politik do të përcaktohen. Të jeni të sigurt se këtu përballë jush kemi shumë lehtë, për arsye se shumë herë jemi ndeshur dhe fatmirësisht po, zgjedhjet të cilët i rezultati ka qenë se unë nuk e them këtë po thatë për të thënë, ju keni qenë në pushtet në vitin 2008 dhe keni paralajmëruar Kasapanën, të cilën për fat keq edhe instaluat dhe derdhët gjakun e të rinjëve shqiptar, por në vitin 2008 i nderuar ju morët përgjigjen e merituar nga votuesit shqiptar në Maqedoni, duke kaluar në opozitë, por fatkeqësisht duke hyrë në pushtet si rezultat i vullnetit të partnerit të juaj strategjik në vitin 2006 dhe këtë vendim të cilën e morët në 2006, vendim të cilin edhe ju e keni pranuar se është i gabuar, po e paguani dita ditës edhe sot, vetëm e vetëm duke u thirrur në partnerin strategjik të cilën e kishit aso kohë dhe duke festuar fatkeqësisht vetëm e vetëm se ka fituar një parti politike maqedonase. Kjo tek BDI nuk ndodh. Ne jemi të lidhur drejt për drejt me shqiptarët Maqedoni dhe kontrata jon është e lidhur me shqiptarët. Dhe shqiptarët na kanë dhënë votën dhe besën për të përbuzur në këtë dhe ky mandat do të jetë rikapitulimi i të gjitha shqiptarëve që janë vendit, të cilat janë të hapur këtu 15 vite. Dhe të gjitha këto i skenime që kishim ndërkohë. Zoti Luan, edhe në listat e kandidatëve të mundshëm të PDSH-s vërehet një rifreskim personave të rinj. Mendoni se ky gjak i ri, të them kushtimisht, në PDSH do t'ju mundësoj rritjen e numrit të votave apo edhe në ndryshimin e veprimit, të ndryshimit të një mendimi pak sa më ndryshe nga e kaluara? Jo, është e natyrshme që në një parti politike me kalimin e viteve të kemi edhe prurje të reja të personave të ri që do të rifreskojnë politikën e mbrenshme, po edhe që do të japin një shtytje dhe një vullnet të ri. Ashtu edhe vetë ju si që e thatë, do me thonë është një kombinim i personave të ri të cilët kyqen në këto listat, po edhe si një vazhdimësi kemi edhe disa persona të cilët kanë qenë edhe përsëri janë në listat tonë. Ashtu si ceka edhe pak më herët, do me thonë është një përzgjedhje që ka shku me një konsult të gjërë me bazën partijake edhe me
organet partijake dhe mendojmë se kjo përzgjedhje do të jetë fituese për Partinë Demokratike Shqiptare. Profesor, a ka ardhë koha që në Maqedoni të flasim për listat e kandidatëve të mundshëm për deputet për lista partijake apo qytetare? Më shumë koha dëshmoj që më shumë flitet për lista partijake, për njerës të dëgjushëm partijak, se sa për listat të tjera në nivel të subjekteve politike. Më shumë fatkesi kjo, në vend se listat të kombinojnë edhe nga njerës faktikisht nuk janë marrë me politikë, po të paktën kanë qenë në rjedhat të ngjarjeve të zhvillimeve politike. Kjo është një handicap të paktën tek Partitë Shqiptare. Nuk bëj dallim qoftë BDI, qoftë PDSH. Këtu katërcifërisht është gabim se nuk mundesh gjithmonë antarin ose deputetin që e dërgon në parlament në anë të votës qytetarit ta mbaj shpenk. Si, ashtu si them unë si lider partijak, duhet veprosh në parlament. Këtë kemi has edhe tek Bashkimi Demokratik për Integrim, edhe tek Partia Demokratike Shqiptare. Por një piesë me këto ndryshime që i ka bërë Bashkimi Demokratik për Integrim në listë, një piesë janë largu jo nga ne këshillit përgjithshëm, por nuk janë pajtu me disa vendime që ka dashur me marrë Bashkimi Demokratik për Integrim në zhvillimet e proceseve politike vitin që kaloi faktikisht, në rastin e stemës që kanë qenë përplasjet mrenda për mrenda këshillit përgjithshëm. Për çfarë? Disa nuk janë në lista, cilët nuk e kanë dëgju fjallën e liderit partisë. Jo, absolutisht, dhe unë e thashe dhe më herët. Që nuk e kanë dëgju, jo, mirë jaja dhe shpak. Nuk ka pasur rasti parloj pengese, ose problemi që dikush të mos jetë si rezultat i problemeve që kanë ndodhur. Kanë qenë debatet publike, kanë qenë një pjesë deputetëve nuk janë pajtuar me vendimet për të votu çështja e stemës në parlamentin e Maqedonisë. Nuk është e vërtetë. Janë stenogramet, janë debatet politike që janë zhvilluar. Gjithsa jemi në rjedhat të zhvillimit të ngjarjeve brenda Maqedonisë. Një pjesë nuk janë, me përjashtim të dy personaliteteve që kanë marrë mandat sërish që janë në listë, që kanë pasur qëndrim dinjitos. Të tjerët, për ata ka pasur vetëm pak, Për ata kanë pasur sanksionet e mbrendshme mrenda për mrenda këshillit përgjithshëm Bashkimi Demokratik për Integrim. Jo, nuk është e vërtetë. Definitivisht ju nga jashtë nuk mund t'jepni këto vlerësime se si kanë rrjedhur ngjarjet brenda BDI-s dhe se si për këto emra BDI është përcaktuar që t'i nominoj për kandidat për deputet. Unë edhe një herë theksoj. Këto emra kanë marrë përkrahje unanime nga të gjithë antarët e BDI-s. Kanë marrë përkrahje nga kryetari Ahmeti dhe kryetari Ahmeti ka prezantuar pra në këshillit të përgjithshëm. Në këshillit të përgjithshëm janë të gjithë funksionarët, pra mbi 110 emra, të gjithë funksionarët dhe antarët e kryesisë dhe një herit në këshillit të përgjithshëm këto emra kanë marrur përkrahjen, domethënë të para zer që t'i dorëzojmë në Komisionin Shtetëror Zgjedhor dhe pikërisht me këto emra BDI të delë si fituese në zgjedhjet e 11 dhjetorit. Pretendimet se faktikisht janë eliminuar ose ka tendenca për të thuaja ndëshkuar personat të cilët në të kaluarën kanë menduar ndryshe, nuk qëndrojnë. Vetë Bashkimi Demokratik për Integrim është një shembull i mirë se si duhet të zhvillohet demokracia brenda partisë. Jo që të ndëshkohen, po nuk kanë dhënë rezultate. Jo që të ndëshkohen nga vetë subjekti, po nuk ka çka t'i thotë më elektoratit, se e ka pa më 8 vite ka kërku votën, 12 vite, edhe pa rezultat thotë. Besim. Ja, nuk do akordohem, profesor, definitivisht mendoj se... Kjo është qëndrimi im personal. Absolut, unë respektoj mendimin e juaj. Edhe unë respektoj mendimin tënë, po jam në rjedh të ngjarjeve të se u banën shumë kampuse politike, po gjithmonë e kam potencu se relevancë me modhen këto zgjedhje është Bashkimi Demokratik për Integrim edhe Partia Demokratike Shqiptare. Të tjerat kam pas mundësi më unifiku, me lëshu penjë njëna tjetrës, dhe me i dëshmu poplit se ne vërtet jemi për të arzu Bashkimin Demokratik për Integrim nga pushteti. Se mjaft ko shkoj, rezultate nuk ka, ata nuk e banën, kështu sërish me nuancat vogla janë në favor për ta marrë edhe një mandat. Mirë po, skepticizmi ekziston edhe tek antarët e juve.
Ja, nuk është e vërtetë. Besim vlerësoni se këto lista janë krye këtu të partijake dhe ka shumë vend të vogël edhe për të themi kushtimisht shoshin civile. Paj. Të ne deri më tani fatkeqësisht lëvizjet civile kanë përfunduar si vagon partive politike në të kaluarën. Dhe është djegur edhe kjo kartë e shoqërive civile dhe fatkeqësia qëndron në atë që këto organizime qytetare që në botën e civilizuar ishtin proceset për para, të ne edhe kjo si kartë janë djegur. Një shqetësim tjetër që më herët nuk e përmenda kur bëhet fjalë për partitë reja, partitë vogla, partitë jashtë parlamentare është edhe ajo që më frigon fakti se tani, po qëse, po flasim hipotetikisht, do jetë PDSH-ja, BDI-ja, varësisht nga rezultatet edhe do njërën nga partit tjera levizit e vogla, ajo që më dhem si fakte dhe më shqetson është fakti se ne me formimin e partive të vogla, po e djegim faktikisht letrën që gjaku i ri, gjeneratat të reja, në të ardhmen të mund të formojnë, të marrë iniciativa të formojnë parti politike. Pasi që, po, aktualisht po e shohim se partitë më të mëdha politike po mundohen me çdo kusht edhe liderët e tyre të dominojnë fushveprimin politik dhe të kontrollojnë veprimin politik shqiptarëve. Të kthehem te ajo më herët që tha, besoj se e ke fjalën për thithjen e kuadrove intelektuale. Apolitik, themi. Apolitike? Po, në thonjë. Ne i kemi dy universitete që prodhojnë kuadro të mira dhe relativisht të mira, po partitë politike nga ajo sa është parë deri tani shumë pak kanë nga dishmëri për të ofruar kuadrot që dalin nga këto universitete. Po ju do thoni, zakonisht, dini si është arsyetimi i partive politike, po shif ne, kur dum të emrojmë digant në një post, nuk mund të gjejmë. E dini, kjo është ma e mira për të thonë njerëzve dhe si arsyetim të keni. Ju, kur më dëgjoni, barcit e pozicioneve në për parti politike, ose në institucione shtetërore, zakonisht e gjeni këtë arsyetim. Jo, kuadro të reja potenciale, edhe për të freskuar radhët e partive aktuale, ka. Vetëm se dy partit tonë në këtë rast, po edhe partit tjera duhet më tepër të hapen, ndaj këtine, sepse në këtë mënyrë do të kontribuonin për gjithat halkën shoqërore, qofë në lëvizit në kulturë, qofë në arsim, qofë në gjitha sfera shoqërore. Nëse dy partit tona politike më të mëdhaja, që i konsiderojmë si relevante, nuk hapen ndaj këtyre prurjeve të reja shoqërore, nga sfera akademike, kulturore, arsimore, edhe të fushave tjera, edhe shoqërisë civile, ne kishim edhe një lëvizje qytetare që ngriti zërin edhe bëri presion që e pruni punën deri ku është. Tani sa do jetë deri në fund do shkojë kjo çështje. U rromit ajo është punë tjetër, po e kam fjalën se duhet të respektohen edhe këto, siç respektohen edhe në shoqëritë perëndimore. Fatkeqësisht deri më tani këto kuadro, këto lëvizje qytetare janë parë vetëm për interesat ngushte meskine politike dhe jo si një mendësi e hapur shoqërore dhe vizionare për tonë. Ndërlidhe me besimin, nuk të akordohem se partit politike, të paktën kjo nuk ndodhë në subjektin tonë politik, për arsye se dhe para prakisht e theksova se në listat e kandidatëve për deputet janë njerëz të cilët nuk janë marur aktivisht me politik, por janë personalitetet dëshmuara dhe si rezultat i pikërisht personalitetit dhe përvojës e tyre profesionale dhe veprave të profesionale të cilat i kanë dëshmuar këto njërës, Bashkimi Demokratik për Integrim i ka inkuadruar brenda listave dhe edhe më herët e theksova, brenda BDI-s pra ndodhen formacione të fuqishme të personaliteteve të dëshmuara edhe profesionalisht, por edhe politikisht, që mundet të jenë pjese e kandidaturave aktuale dhe pjese e kandidaturave në të ardhme për ekzekutiv. Jo rastisht e theksova se BDI pikrisht është e mbjellja e produktit të politikanëve cilësor
të shqiptarët në Maqedoni. Paknaësitë brenda partijake për listat thonë se është legjitime dhe natyrshme. Sa është kjo reale apo është një alibi për të ruajtur qetësia brenda partijake? Ne kemi raste konkrete se në blokun e partive politike shqiptare, po ashtu edhe tek bloku politik Maqedonas, që pas shpalljes së listave për kandidatë të mundshëm për deputet, kemi edhe tërheqje të personave nga partia, po edhe nga vende udhëhecëse, kemi edhe raste të kryesisë qendrore të një partie jashtë opozitare parlamentare shqiptare që pas shpalljes së listave dhe mosgjendjes së disa personave për të cilat ata kanë vlerësuar se duhet të jenë, edhe është bërë largimi nga partia. Mirë, është normale, gjithmonë egoja e njeriu shtyn që të jetë pjesë e pushtetit, por nuk mund që të plotësohen dëshirat e të gjithëve. Dhe ashtu si që e morët shembull një parti politike të caktuara, ka dhe në parti të tjera, pra kemi hasur edhe në LSDM paknaci dhe dorheqje të antarve, por ashtu si që u diskutua në këtë debat, edhe ashtu si që u prezentua, prenda BDIS nuk ka pasur probleme të atila, nuk ka pasur paknaci ose dorheqje të ngjeshme, dhe për të disatën herë dhe tani po e theksoj se pikërisht këto kandidatura janë përkrahur fuqishëm nga të gjithë antarët e Bashkimit Demokratik për Integrim. Zotri Luan, është ju qetë, ka paknaci? Jo, në Partinë Demokratike Shqiptare nuk ekzistojnë paknaci, për arsye se ne në radh të parë kemi vendosë interesat e shqiptarëve. Jemi parti me një përvojë shumë vjeçare, me një strukturë të konsoliduar, shumë mirë, e cilë është përgatitur që të hecë për para proceset në vend. Duhet të theksoj se ka pas në të kaluarën, dhe kjo është e kaluar, dhe me thanë, ku personat të caktuar kanë shti në rath të parë interesat e tyre të ngushta, dhe janë larguar nga partia jonë për të formuar parti tjera si një lloj pakënaqësie. Mirë, për ja edhe tani me siguri keni ndëgjuar zëra të pakënaqësive nga ato persona në partit ku edhe vetë kanë kandiduar. Mund të them se ne këtë fasë në Partinë Demokratike Shqiptare e kemi te kaluar dhe tani hapërtojmë të konsoliduar si kur më parë drejt sfidave të reja të cilët na presin e që janë të vështira. Duhet të theksoj se i përket oponentit ton politik, ta ta posa ka fillu ky proces, edhe mendoj se në një të ardhme ato do të balafaqohen me një proces shumë të vështirë. E dini si thot edhe ajo thënja, dita shihet nga mëngjezi, dhe mendoj se mëngjezi për Bashkimin Demokratik për Integrim sapo ka kaluar. Mendoj, Luan, është më sinqert që të merresh me partinë politike të cilën ti e përfaqëson dhe të prezantosh edhe shembuj konkret për atë se çfarë ju do ti konkret... Më lejo ta përfundoj se të ndëgjova. Çfarë ju do të prezantoni votuesve në të ardhmen? Ju nuk e keni për problem që ta akuzoni BDI-n dhe të shpifni ndaj saj, se kjo tashmë është e njohur dhe e ditur për vite me radhë, por kjo nuk paraqet asnjë farë lloj suksesi dhe progresi për ju, për arsye se shqiptarët në Maqedoni kanë ditur gjithmonë që ta bëjnë dallimin, dhe dallimi është evident këtu e 15 vite. E shohim çdo ditë. Dhe gjithmonë kanë përçafuar subjektin politik i cili gjithmonë ka prezantuar punë konkrete dhe programë cilësor dhe me gjitha edhe kandidaturat të cilat mundet i përfaqësojnë denjësisht. Shka bërë ti si ministër për këtë shtretimin e personave të akuzuar? Ajo është temë në vete, mund të si flasë me orë të tëra se qarë kam bërë unë edhe masat konkrete të cilat i ka marë ministrije e drejtësisë. Si lish në atë pozicion, kur jo, në gjësh, qarë veprimi? Ti nuk mundet mu të më akuzosh me vetëm me fjalë dhe pa nuk janë akuzat e mija, janë denoncimet e familjarve. Denoncimet e familjarve i ndëruar, unë i takoj çdo ditë avokatët, shka ke ndërmarrë me intereson me si ministrin. Kemi marrë në përgjithësi të gjithë ata të cilët shkelin detyrën. Në çfarë policët të cilët ndodhen brenda autoblindave janë nën hetim nga prokuroria. Prokuroria ka marrë në hetim dhe të gjithë ata policë të cilët
kanë të kaluar kompetencat e tyre, do të ndëshkohen. Gardianët e burgjeve janë marrë në përgjithësi nga unë si Ministri i Drejtësisë, të gjithë ata gardianë, nëse konstatohet se kanë shkelur vendin e punës, kanë të kaluar kompetencat që janë të parapara në bazë të ligjit, do të ndëshkohen luan. Por nuk jeni njaftë të informuar. Nuk jeni mjaft të informuar, jeni të interesuar vetëm të akuzoni dhe jo të pranoni të vërtetën, e vërtetë cila realitetin e hidhur të shqiptarëve u nxjerr në humbje. Realitetin e hidhur të shqiptarëve, shqiptarët ne jemi zëri opozit dhe mundet edhe në këto zgjedhje ta shihni edhe vetë se ku do ta gjeni. Këtë rend me siguri shqiptarët do të dinë shumë mirë ta ndeshkojnë këtë politikë antishqiptare. Themi temës qendrore. Për herë të parë po na ndodh që në këto zgjedhje të parakohshme parlamentare nuk mund të flasim për ndonjë fenomen, po të themi ta emëroj si raste kur në listat e kandidatëve të mundshëm për deputet tek partitë e subjektit politik Maqedonas figurojnë edhe emrat të kandidatëve shqiptar. Si e vlerësoni? Të them këto raste se për fenomen nuk dukuri nuk mund të bëhet fjalë se janë në numër të vogël, nuk është ndonjë. Ne si parti politike nuk jemi kundër kësaj që partit politike Maqedonase të nxjerrin edhe shqiptar në listat e tyre, ashtu si që nuk kemi qenë kundër edhe në të kaluarën, kur Bashkimi Demokratik për Integrim ka nxjerr Maqedonas në listat e tyre, madje edhe ka hapur edhe shtape në Shtip edhe në qytetet tjera ku banojnë Maqedonasit, mirë po kemi qenë kundër dhe do të jemi saher kundër patriotizmit të rejshëm, të cilën vite me radhë këta e kanë në shprehë, që në një anë kanë bërë një kombëtarizëm, kurse në anën tjetër kanë luajtur me vendosjet dhe të tjerët. Do të thonë, nuk është ky problem. Si vërtet? Realisht, nominimi i kandidatëve shqiptar në për listat e partive politike maqedonase është një hap që paraqet faktikisht vullnet për partit politike që të anojnë ose për të marrë edhe votat e votuesve shqiptar dhe në një farë forme mund të paraqitet, mund të prezentohet edhe një urë lidhse dal nga dalet e kalimit të partive politike maqedonase tek votuesi shqiptar. Mirë po në vete, realisht kjo nuk është e sinqertë. Kjo lëvizje për të marrë votat e shqiptarëve nga partitë politike e Maqedonasë, parashyrë se kjo është dëshmuar edhe në të kaluarën, por edhe në monizëm kemi pasur shqiptarë të cilët kanë qenë të ndëgjushëm ndaj organeve të caktuara, ndaj pushtetit aso kohë, dhe tani kjo formë e prezentimit, e tendencës që me individ të caktuar të marrin votën e votuesit shqiptar, mendoj se nuk është e sinqertë. Andaj, duke marru parasysh këtë referencë, unë duhet që t'i ftoj të gjithë votuesit shqiptar që ata të përcaktohen brenda blokut politik shqiptar dhe në këtë rast unë ftoj që të votojnë Bashkimin Demokratik për Integrim, cila edhe kësaj radhe prezenton platformën cilësore dhe pikërisht do më thane edhe fituse për zgjedhjet e 19 detorit, por ne kemi për tendencë që brenda këti mandati të jemi sa më të fuqishëm, që do të mundet brenda 4 viteve të arshme të përmbyllim të gjitha ato çështje të hapura të cilat i kemi pasur këtu e 15 vite. Edhe në të kaluarën nga partitë politike të ndryshme, sa herë ka pasur thuaja krizat të ndryshme brenda shtetit, të ashtu quajtur si masa, do më thënë, jo popullore, ose krizat të caktuara të ndryshme, ne kemi pikërisht edhe ngjarjet e Gostivarit, kur si rezultati devalvimit të denarit ndodhi e trysni dhe shqiptarve vetëm e vetëm për të defokusuar opinionin, ose ngjarjet e Bitpazarit, ngjarjet e Ladorishtit, e kështu me radhë, dhe tani si duket kanë ndryshuar, thuaja mendësia, për të marrë votat e shqiptarve, dhe kanë ndryshuar strategjia për të afruar tek votuesi shqiptar,
por konsideroj se paraqitja e kandidatëve shqiptar në listat e partive politike maqedonase nuk është e sinqert dhe shkon për tek edhe për strategji të vet të politikave të partive politike maqedonase dhe jo për diçka tjetër, asesi për të përfacuar larg qoftë ata interesat e shqiptarëve. Zotë Valde, ditë më parë, lideri Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti gjatë të takimit me qytetarë në një vend banim 100% shqiptar, po e citoj kushtimisht tha se kjo është konaku ynë dhe këtu nuk ka vend për tëftuarit e tjerë, ishte porosi mesazh i drejt për drejt dërguar lidhje socialdemokrate. Po, atë që e elaborova, pikërisht, shqiptarët në Maqedoni mund t'i përfaqësoj vetëm një subjekt politik shqiptar. Absolut nuk është e logjikshme dhe nuk qëndron teza se tre deputet shqiptar ose dy deputet shqiptar mund të jenë zëri i shqiptarëve në Maqedoni. Do të vi koha kur do të ketë edhe lista qytetarësh. Por ama nuk jemi në atë stat. Nuk është njëti i pastër i partive politike maqedonase që të paraqesin kandidat shqiptar në lista dhe ato të thirën në interesin e shqiptarëve. Ju lutem edhe më herët e potencova. Ku kanë qenë këto parti politike maqedonase kur është shtypur populli shqiptar në Maqedoni. Andaj, edhe kjo thënje e kryetarit Ahmeti qëndron, pikërisht Bashkimi Demokratik për Integrim është zëri më i fuqishëm dhe alternativa që duhet të përqafojnë të gjithë shqiptarët që ti përfaqësoj ata brenda ekzekutivit. Besim si e vlerëson këtë lëvizje apo këtë model të ri të paraqitjes së subjekteve politike maqedonase me kandidatë shqiptar në listat e tyre? Për mendimin tim, faj kanë edhe partitë politike shqiptare që ka lënë hapësirë që të ketë kështu zhvillime. Ajo që dua të them është se këta shqiptar hibrid apo të klonuar, si doni të quajnë, do t'i respektoja dhe është mirë edhe ata të tjerët, disa që sillen në për qarqe të ndryshme, sa më parë edhe zyrtarisht të dalin në sipërfaqe dhe ta gjejmë veten aty në këtë rast të LSDM-ja të shkojnë edhe mirë është që mos veprojnë në mënyrën që gjuaj gurin fshehet dorën. Mirë është edhe ata të tjerët që veprojnë fshehurazi të dalin zyrtarisht për të punojnë për LSDM. Do t'i respektoja këta njerëz, po edhe atë votues shqiptar i cili para se që ajip të votën LSDM-s, të mendon të një herë se qëfar ofron LSDM-ja për shqiptarët. Ne jemi mësuar në të kaluarën disa eminenca të LSDM-s, dyni nëse do një zgjedhjet presidenciale, Duhl Forçkovski tha, unë ofroj tha federalizim të lojtë zvistram për dorimin e gjuhës Shqipe. Po pas asaj kur i pytëm në formë zyrtare lidhën social-demokrate se juaj e përkrahni këtë ide të Forçkovskit, ata thanë jo. E kemi dëgjuar edhe zotri Zaevin që thot vajza ime s'ka mbas gjë kundër që mësojnë gjuhën shqipe. Po dëgjonja Zaevin thot se a është Zaevi zyrtarisht edhe a pranon publikisht edhe t'jape garanci me shkrim që unë do ta zyrtarizoj gjuhën shqipe në gjithë Maqedoni. Ama jo vetëm këshu në përmërit kafene, zyrtarisht dali me pika. Atëherë pajtohem që shqiptare që e mënjën. Po pa u përmbush këto kritere, këto kushte, këto barabarsi me shqiptarëve dhe maqedonasve, përmendën edhe bashkëbisedusit, është nonshalante dhe pa kuptim të vota për LSDM. Dhe kjo nuk ka përmendimin tim një bazë të shëndosh mendore, por është vetëm vot mlefin dhe di subjekteve aktuale, dhe njerëzit e mund të abojnë, edhe do ketë njerës të caktuar që të abojnë vetëm për inat. Po jo në një formë shëndosh mendore. Profesor, të gjitha këto që u prezentua në panelin e argument, flasin për atë se shoqëria jo, flas në përgjithësi, shoqëria në Maqedoni, ende nuk është e gatshme, ende nuk janë pjekur kushtet që të ketë kësjo farë lloj lëvizje të kandidatëve, të etniteteve tjera në një parti tjetër? E para, kjo fatos nuk është e hishme, shqiptarët kanë mundësi ku mund të determinojnë votën e vetë politike, qoftë tek opozita, qoftë tek pozita, po Zoti Zev ishte në koalicion me Bashkimin Demokratik për Integrim, Lidhja Social-Demokrate. Pse bashkë me Bashkimin Demokratik për Integrim, LSDM-ja dhe Zoran Zaevi nuk e zyrtarizun gjuhën Shqipe? Tentative e ti është tash paknacit e këshqiptarët ka.
don të shfrytëzoje pakënaqësinë tek një pjesë e shqiptarëve për të thirrë të paktën votën e tyre. Ai deri diku ka arrit, po çka do flasë 19 dhjetori, do të shohim. Një pjesë të votave mund ta marrë, po atë sa pretendon ai në bazë të tubimeve që i përcjelli të zhvillimeve politike që ndodhin për zgjedhjet e 19 dhjetorit, individ caktum janë që kanë aderu. Nuk flitet për ndonjë kapacitet shumë të madh intelektual shqiptarëve që janë të paknash me BDI-n ose me Partinë Demokratike Shqiptare, edhe tash ne do shkojmë në LSDM ta delegojmë votën. Individ, grupet të vogla kështu, nuk flitet për ndonjë mas, plotësisht pajtohem me besimin që tha. Cila është platforma e Zaevit për shqiptarët që i pret ti merë në mënyrë hipotetike, po them 30.000 apo 20.000, sikur që flasin vetë zyrtarët e LSDM. Cila është oferta për shqiptarët? Konkret, 1 pik, 2 pika, 3 pika, 4, 5. Cila është? LSDM-ja, ne ta flasim realen, për posë që vëmëron e kapi konfliktit 2001-shit me shqiptarët. Periudha e lidhe social-demokrate Macedone ka qenë periudha më e dytë kundrejt shqiptarëve në Macedoni. Konfort dhe prime dhe regjimi Jugoslav që i ka bon Kosovë, pasojat kanë qenë katërfisht në Macedoni, nga lidhe social-demokrate Macedone. E para në vitin 89-90, Haraçina që pretendon të jetë votë Zaevit, ka qenë më e goditur. Haraçina ka qenë më e goditur në vitet 89-90. Duhet ta dinë vetë banorët e Haraçinës. Duhet të përcjellin gjitha zhvillimet se çka ndodhen për të 25 vite tranzicion. Në cilën etapë shqiptarët kanë qenë më të diskriminuar? Përpos që e bënëm konfliktin e vitit 2001. Si rezultat i asaj, dul marrëveshja Kornizë e Orit. Kalun 15 vite, kjo është viti 16 mohim nga marrëveshja Kornizë e Orit. Në këto territore, në mediat politike dhe diplomatike, flitet më për shkëmbim territoresh në Ballkan. Ne shqiptarët maqedonikë kemi ngel, a do ta zyrtarizojmë gjuhën shqipe. Çdo mos e merr për veteti. Çdo ministër që është, do ta zyrtarizojmë vetë gjuhën shqipe. Po ky ministër që të shkon në digasterin e vet, do ta ketë mbështetjen e plot liderit që delegon si ministër edhe aty ta përdor gjuhën shqipe. Edhe komisionet parlamentare, edhe zëvendëskryetari i parlamentit duhet ta përdorë gjuhën shqipe. Atëherë, pse merr pozicionin? Atëherë po përcaktohen shqiptarët maqedoni, tre ministri, edhe po marrin më shumë drejtori, pe forcojnë vetëm pushtetin lokal, edhe u kry puna. Po jesin vetëm me zhvillimin e pushtetit lokal, që jo në nuanca, po katër cipërisht pushteti lokal tek maqedonia lindore dallon prej maqedonisë perëndimore. Ka pas, nuk them që s'ka pas investime. Investimet në territoret shqiptare, në Maqedoni perëndimore, janë të reduktume katër cipërisht, kundrejt zhvillimit të pjesës Maqedonisë lindore. Si vërtet keni kundër replik? Nuk pajtohem me profesorin, për arsye se sot, kur po diskutojmë, nuk është në shprejhje, nuk vjen në shprejhje nëse është gjuhë zyrtare, gjuhë shqipe ose jo, absolutikisht, të gjithë të zgjedhurit qoftë në kuvent, qoftë në pjesë tjera të legjislativit, mund të i drejtohen, do më thënë, të gjithë edhe deputetve, por edhe opinionit në gjuhën të cilën ata flasin. Sot, ministrat shqiptar flasin në gjuhën e tyre në kuvent, sot deputetet shqiptar flasin në gjuhën e tyre në kuvend. Dhe tani ka ardhur koha që pikërisht jo zyrtarizimi, por barabarësia e plot e gjuhës shqipe. Dhe për këtë aktualisht edhe po bisedoj, prandaj them se një nga shtyllat kryesore të BDI-s në këtë platformë që do ta paraqesim para qytetarëve për zgjedhjet e 19 dhjetorit do të jetë barabarësia e plot e gjuhës shqipe. Pra nuk diskutohet këtu, nuk vjen në pyetje, nuk ka ardhur në shprehje nëse është ajo gjuhë zyrtare ose jo, por të jetë e barabartë ashtu siç është edhe gjuha maqedonase, dhe një nga pikat ose shtyllat kryesore të kësaj platforme do jetë edhe vendimarrja konsensuale që rrit potencën e ekzekutivit ose partisë politike shqiptare për të marrur vendime konsensuale për çështjet kruciale të cilat ndodhin brenda. Profesor, të lutem shkurt se më pas la zot Luani. Që 8 vite Bashkimi Demokratik për Integrim e kërkon konsensuale. Dhe pse dit a funksionon gjuhë shqipe?
Gjua Shqipe është gjuhë zyrtare, nderuar. I ministrisë, a funksionon? Gjua Shqipe është gjuhë zyrtare në Maqedoni. Njep dokument, nuk është zyrtare gjuha Shqipe. Se oponenti politik Maqedon thotë, ja zyrtarizoj gjuhë Shqipe une. Do të bëjmë barabarsin e plot me... Jo, ta është është ndru. Këto 2-3 tubimet informative, 2-3 tubimet vetëm pak. 2-3 tubimet informative e keni nxjerë termin barabarsi ekonomike. Jo, dhe rikapitulimi progresit 15 vjeçar që ka ndodhur. Pra, do të mbyllen të gjitha çështjet e hapura, të cilat për 15 vite kanë evoluar. Deri tani kemi pasur lirinë dhe demokracinë, kësaj radhe shqiptarët do të fitojnë barazin. Pas 11 vjetorit këtu këta zgjedhje që do të përfundojnë në mënyrë vetëm pak. Pas 11 vjetorit mos mendo se Maqedonia del prej krize pas 11 vjetorit. Maqedonia zhytet në krizë më të thellë politike. Është dashur kohë për 15 vite, të lutem. Universitetin në të cilin ti ligjeron sot. Po. Je universitet. Unë kam sakrifikuar. Unë kam qenë burg. Dhe u apranoj. Unë për atë universitet kam qenë burg. Unë për universitetin e Tetovës kam qenë burg. Sot e ke universitet shtetror. Ku më dhesh demonstratat, ku më dhesh protestat, kam qenë i dënuar për universitetin e Tetovës. Ti sot paktën ajo është simbolike e keq shqiptar. Absolut. Nuk ka këtu parti politike mbështetja eksplicite e themelimit Universitetit Tetovës i takon mënyrë eksplicite kombit shqiptar në Maqedoni. Në veçanti, asoj pjesë që e kemi harune, diasporës shqiptar. Jo, as kush nuk e haron kontributin as kush, por mos harojmë. Pikërisht kjo universitet në të cilin sot ju ligjeroni, është zyrtarizuar në vitin 2004 dhe që fatkeqësisht në vitin 1994 është derdhur gjak për të themeluar. Nërsa sot, në Shkupin, në kryeqendrën e Maqedonisë, po të hapet universiteti i dytë në gjuhën shqipe, Universiteti Nën Tereza, universitet shtetëror, dhe ky universitet sot funksionon me të gjitha nishanet, duke pasur parasysh se me çfarë problemesh është hapur Universiteti i Tetovës. Ne sot kemi arritur që me 5 fakultete, të cilat aktualisht funksionojnë brenda Nën Terezës, të hapim edhe universitetin në gjuhën shqipe dhe për këtë ne jemi faktikisht krenar që kemi arritur në vitin 2015 të zyrtarizojmë ligjin, vitin 2016 të filloj funksionimi i këti. Profesor, ju fajmë se dhe ashtu jemi nga fund, jemi që unë dhe të bëhen se kërkoj... Në dy, dhe të kisha thënë është shumë dëshpruse për këta të rritë të digjesh se si vazhdojnë matë të rritë. Dëshpruse është demagogjia dhe shpikët tua, luan realisht. Këta janë hapa dhe janë projekte konkrete. Universitetin Nën Tereza në Shkup është projekt kapital shqiptar i nderuar, Universiteti Shtetëror i Tetovës, Universiteti Shtetëror i Tetovës, është universiteti i dytë, ma i fuqishëm, në të cilin është i dyti për nga ndarja i bugjetit në Universitetet Shtetërore. Po, merë një raportin e Ministrisë të Arsimit, po është mirë ku vini në emision, të vini i pregaditun dhe jo të shqitin demagogji, dhe jo të hudhni këtu akuzime boshe për kriminalitet kinse e kështu me ratë. Do të zyrtarizoni, e keni zyrtarizu, inderuar deputetet e pëdëshës në kuvend për klasin Shqip, si pik, në zjedje, gjuhën shqipe, e bashkimi demokratik për integrim në pik numër 6, pa e hodhët pastaj integrimin në NATO, pa dhe deklaratë se në qëfë se për 6 muaj nuk hyn Maqedonia në NATO. Shqipe, tani po hyn në detalet të cilat do duhet të elaborojmë. Çdo vite ju dini me të gjitha premtimet, po asgjë në fakt në realitet nuk ndodh. Shqiptarve vetëm se ajo është progresu situatë. Nderuar ka ndodhur me kohë. Tregoj pse të rrit ikin nga vendi dhe shpërngulen. Që të evaluojnë të gjitha këto procese dhe në shqiptarët hikin nga vendi, pse keni siguru për ato një jetesë dhe një vend të mirë. Në radhë të parë, Sofit Çandëruar dhe mirëqenie ekonomike dhe çfarë mirëqenie të fortë. Zoti Valdet, zoti Ulan. Ne të gjitha këto dilema do t'i shqelojmë në argument, se kemi arritur edhe ashtu në minutat e fundit, ju lutë vetëm shkurtimisht, blokun e fundit të pyetjeve, VMR-ja kërkoi 63 deputet për të përballuar kërkesat e shqiptarëve. Lideri i PDSH-s kërkoi 20 deputet për të përmbushur kërkesat e shqiptarëve. Sa i duhen BDS-së, zoti Valdet? Shifni, duke pasur këtë referencë të numrave, fillimisht duhet parashtruar pyetje pse kërkohet ky numër i deputetëve, pse kërkohet kjo shifër. Realisht situata politike po nxjerr
në pa krejt diçka tjetër dhe në blokun politik Macedonas duket se të kemi një thuaje situatë balansuar ose numra të parafër. Dhe këtu vjen në shprehje ajo që disa herë e diskutuam së bashku. Bashkimi Demokratik për Integrim do të del fituse në zgjedhjet e ardhshme, por sigurisht i duhet mbështetje absolute dhe faktikisht edhe shifra konkrete dhe jo vetëm fitore, por edhe shifra konkrete për të materializuar projektin të cilin ne paraqesim për zgjedhjet 19 dhjetor. Nuk është në pyetje se kush do të fitojë tek bloku politik shqiptar, por ne kërkojmë që kjo fitore të jetë sa më e fuqishme dhe kjo të përkthehet në numra ose në mandate deputetësh që të mundet relevancën politike shqiptarët në këto zgjedhje të vendosit dhe jo rastisht BDI del me slogan bashk vendos. Zotë Luan, do që më mjaftoj 20 deputet për të realizuar të gjitha të premtime platformën e juve zgjedhore në 4 vitet e arshme, nëse fiton PDSH. Numri 20 ishte numër simbolik. Është numër simbolik për ta kërkuar votën e shqiptarëve, një vot më tepër për PDSH, një fitore për PDSH dhe do të ishte legjitimim i platformës ton politike, e cila platformë do të fuqizoj dhe faktorizoj shqiptarët në këtë shtet. Mbasi që ja bënët pyetjen edhe Valdetit për numrin e deputetëve, ne i pam ato edhe me këtë numër, po sikurse edhe 30, 40 i kishin deputet, atë asgjë më shumë do nuk mundin të bënin, ato janë tërsisht kanë qenë të nështruar. Nimi e një projekte për vetëm 2 vite. As që i këba hesap këto në qeveri. Nimi e një projekte për vetëm 2 vite. Zëvitresi duke parë parashqyshë dhe vetë krizën politike e cila reflektoj për këtë mandate që në ndodhën në mëntimet qoftë monstra dhe qoftë kumanova, nuk do të kishim dodhë. Mos të kishin qenë këta çka të dobët në qeveri, ku shqiptarët nuk kishin asnjë përfasim. Shqiptarët nuk e vlerësojnë jo. Po asnjë mbrojtje juridike për fat të keq nuk kanë pas. Besim dhe profesor, kjo fontan dëshirash me kërkimin e numrit të deputetëve, do të i hynë punë partive politike pas 19 dhjetorit, kuptohet ato parti që do të fitojnë besimin e rektorat? E di si janë këto, unë i quaj dëshira parazgjedhore pa kufi, ashtu më ngjajnë këto. Për shembull, Valdeti e filloi ta sqaroj. Vëmëroja duke parë specifikën edhe pozitën delikate në cilën ndodhet tani, pikrish kërkesa e 63 deputetve kundër shqiptarëve, me këtë kërkesë synon të mobilizoj elektoratin e vetë dhe atë pjesën nacionalistet e elektoratit. Por, besoj se këto hesape nuk do t'i dalin edhe për shqiptarët në interes të shqiptareve është që këto hesape edhe mos dalin. Ne gjithë do t'kishim dashur që t'ket një balans mes numrit të deputetve të dy forcave politike maqedonase, sepse kemi parë deri tani që ky komoditet i VMRO-s ka dobësuar, natyrisht këtu duke ndihmuar edhe përçarja shqiptare, ka dobësuar pozitën e shqiptarëve, vendimarrjen politike e kështu me radh. Por e dini si janë, këto janë dëshira. Me 19 dhjetor janë votuesit ata të cilët do të thonë fjalën e fundit edhe do të tregojnë më së miri se kush e ka merituar vërtetë. Marrë në përgjithësi, ka filluar një fushat para zgjedhore e anshpërt, ku me siguri prej 21 nëntorit edhe fjalori i partive politike garuese në zgjedhjet do të ashpërsohet në krahasim me këtë javë që jemi. Po duke marrë parasysh edhe kërkesën e fundit nga raport progresi i Komisionit Evropian se një prej kushteve kryesore që Maqedonia të merë datën për fillimin e negociatave për antarësim në BE është organizimi i zgjedhjeve fair, demokratike, transparente dhe e çka është më e rëndësishmja e pranume për të gjithë pjesëmarrësit në këtë gatë. Është shumë shkurt. Besoni në zgjedhje fair, demokratike, transparente dhe të pranueshme për të gjithë subjektet garues në këtë proces? Definitivisht pas krizës politike të cilën e patëm dhe një mandat jashtëzakonisht të vështirë për forcat politike, është koha e fundit që këto zgjedhje të jenë të lira,
ferdhe demokratike dhe zdomencet të tila të të jenë. Ky mentalitet është instaluar sa herë që bashkimi demokratik për integrim ka qenë pjesë e pushtetit dhe për ne gjitha më rëndësishme ka qenë akomoditeti, rahatia e votuzve shqiptar se sa interesat personale partijake dhe gjithmonë jemi zotuar, jemi angazhuar dhe kjo është dëshmuar që të kemi zgjedhje të lira, të qeta dhe demokratike për dallim fatkeqësisht nga kasapana e cila ndodhi në vitin 2008. Kjo nuk ka ndodhur asnjëherë dhe nuk do ndodh përderisa BDI është pjesë e ekzekutivit dhe merret me organizimin e zgjedhjeve dhe konform kësaj do të japim kontributin ton maksimal që zgjedhjet e lira, fair dhe demokratike të ndodhin në një vit. Zoti Luan, përderisa Bashkimi Demokratik për Integrim ka qenë pjesë e kësaj qeverie, ka ndodhur shumë kasapana të shqiptarëve si Mostra, si Kumanova dhe shumë të tjerë dhe shpresoj se nuk do të ndodh, por këta pushtetarët janë në gjendje që të i skenojnë situatat të ndryshme të cilët asnjëherë nuk e pasur probleme përderisa do të ke pasur zgjedhje qoftë në vitin 2009 dhan këtu në vitin komunitet apo një ikte nga dështimi qoftë në vitin 2014 kështu me radhë. Po unë do të kisha apelu të ju lutem me lejo të përfundoj. Me lejo të përfundoj. Jo, kjo është e vërtetë. Shqiptarët shumë mirë e dinë se çfarë. Po ma lejo të përfundoj. Kurrë. Shqiptarëve do të kisha apelu që mos të binë pre në provokimet, po do të kisha thënë se arma më e fuqishme politike është vota. Dhe me vot njëre për gjithmonë të dënojnë këtë politik antishqiptare të Bashkimit Demokratik për Integrim. Kurse ne, si Parti Demokratike Shqiptare, do të luftojmë me të gjitha mjetet demokratike për të luftuar këtë të keqe në përmjet platformës tonë politike. Profesor, shkur të lutëm, po vlerësit. Personalisht nuk presë ndo një fushat qetë. Derin ditën e zgjedhjeve, po më sakt edhe me 11 orë dita e votimeve, nuk pres ndonjë mbarvajtje të zgjedhjeve edhe të fushatës elektorale në Maqedoni, sa do që pretendojnë partitë politike. Po, Besim? Indicjet aktuale, si që janë, nuk paralajmërojnë për ndonjë kështu atmosferë të nxehtë seriore paktën në blokun politik shqiptar. Po neve na mbetet të shohim të paktën nga fjalori diskursit cilin këtu e ndëgjoj, po edhe gjatë diskursit publik mes dy partive kryesore, nuk është ajo që ka qenë të kaluarën dhe nuk besoj që kemi probleme. Tani do të presim edhe nga partitë e vogla edhe të shohim edhe veprimet e atyre si do të jenë, sepse edhe ato janë palën këto zgjedhje. Zoti Valdet, Zoti Luan, Zoti Isak, Zoti Besim, ju faleminderit që ishit pjesëmarrës në panelin e argument. Faleminderit, profesor, ishte kënaqësi. Shikues të nderuar, ndo që të argument, ju ftoj që pas pak çansave do të fillon edicioni i dytë i lajmeve në TVM2. Miru pashim deri në emisionin e radhës.